I'm Blerta Zeciri and I'm the director of the film The Return. This film was part of Sundance, Utah, and it won Jury International. I don't even know what it won. International Jury Award. Congratulations on the award, whatever. Por si shihet sot filmi I shkurtër? A vazhdon të kultivohet ende kryesisht prej kinastëve të rinj? So I think that's what I think of first is going to a film festival and seeing a lot of different work by different artists. Zhanri filmit të shkurt është një lloj trampoline e mirë për ata kinastë që duan pastaj të kalojnë në metrazhe të gjata. E filmi I shkurt është një lloj vizitkarte për secilin. Dikush që don me ja arrit edhe që vazhdon me punu vazhdimisht sepse edhe puna është një pjesë shumë e madhe e suksesit. Mund të shmeqen talenti më I madh, po nëse nuk punon, nuk e bë kur gjë, shuhet edhe talenti. Kështu që unë gjithmonë sa herë që më vjen me fol për këtë gjëna, gjithmonë apeloj në punë. Vetëm me punë mirë mund të pas sukses. International fiction goes to The Return. Thank you so much.